Qa me ndonë për lidhjen tonë? Kush e ka ndonë më shumë? Une, ati mu. Vaj, besa që une t'i du më shumë. Ja, une t'i du më shumë. Une s'ne të regaj se jam burë. Ja, ja, une t'u du më shumë. U, t'hamë. Shë këtë jetëri, ja, e mësë. Alejle, a e dënë ti më shumë Audrey Lirion, na i Lirion a Audrey? Të dëtë. Që mi hekë gjithë hundë, të shakë. Dhe dashni e gjithë në këqyri unë të shëtë që kam dhe mi ikë. U, që u, që u, që u, që u, që u, që u, mas të në të vjetë e... A ke shumë zatë? A po imë bashkë më lo. A se lo, a? Ja, tash po imë. A? Unë jam lo. A ke shumë zetë i lirë janë, se ti e lo. Po krytë. Tash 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 unë zëjë halë. Ja, ve shkrytë pe lo. A je qitha? Jam qitha. Ani me kime pëm për qofa, ljume. A më ki frajera. Po, ato kime të vogla, më hinë najko. Mu të hinë? Të goja, për shamu, tani më e mune. Që kjo paske një nërte i ke bane A? A. Bane A. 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 Ashtë një gjishtën. E, bre. Vë kënaqë në valaj. Allah mi madhë për zgatë të një imunitet. Po, do alo, më konë mrena. Po, a? Zdi, po knaqë, na. Zdi, pëse? Me di që jemi lume në knaqë. Se bashkë këtë të karamu njeftu, dhe që shihë një... Qysë, po du me dolja, është po du me nëjtë mrena, vlovi madhë. Kur dashërosh... Kja të ndjenin dhe që është stanin për kur gjose veç këqyrë. E dhe që është po të shkojnë me ta... Normal. Vlovi madhë, apën me zgote dhe një mëjdet, ma shumë. Big Brother in Klutna.